Përshëndetje tonë, me mirë sardhët, në një video jom këtu në shpe. Është dita e parë që e kom hap lokalin. Dume thonë që sa dësht krejt fri pa pare një 3-4 orë. Edhe të na du me avit se nuk është të rjeti optik që shë kom dypë, po bëllë mirë u dalë edhe ky. S'po ka shumë probleme. Jom të e prit gafin me arpi Prizrenit. Kur vjen gafi për Prizrenit, do na me shku në Dugoj. Edhe do në me këshur sa thmi, jo aty veç me gjithë se vlau jem me Hamzën e kanë qelë, sa... Opa, i të mërë bletë. E kanë qelë, vlau jem me Hamzën, e kanë qelë duvojnë, edhe mi kanë qurë dë fotos, po thëmë veç një 50 thmi e ma shumë jonë aty, tonë kohën jonë të ardhë ka 10, 20, po shumë që s'ko vende po këthehen, tëna po vinë tjerë, ju kom lonë me lujtë ka 2-3 loje edhe mundru të në kështu, 2-3 loje njoni, 2-3 loje tjetëri, se zbanë mu lonë një orë me lujtë aty edhe me ja bloku tjetër granit. Unë veç për pres gafi, nga fjo ato orë për Prizrenit edhe shpese që kini mu këna që sot 2-3 ditë me neve, shqim pas pak aty të Dugoja me tona ta. Gafi të hongre në! A janë një me, a do një me dalë në vlogë? O, që të në kri, po! Vaj, po, ardje! A janë një... Që është të pokom qef mi u pa edhe juve me këtë buzqeshje? Qërë nëjë sa është i gëzum kjo janë kësha zë? Ej, veç më zbërtit një! Vesh më zbërtit një. A jeni të prit ka... A jeni... A, të kom po aty, a? Vesh më zbërtit një. A më një përdo? Po. A po në dhune? Po, ta është dalim për të vesh më zbërtit një. Sjën? O, o. A u shpas të goja? A kini, a ju ka ra me lujtis? Po, po, po. Gafi, ka dole ta shrej, veç ka dole. Gafi! Oho, sa në ledhë shtu. Po, po, veç ka dole ta shbojmë tonë foto. Me ci urime? Fajmë dhejt, fajmë dhejt. Urime me ci. E, a ka dikush që sështi pesu? Po, ne, po, ne, po, ne, po, ne, po, ne, po, Që e gafi sështi për e gafi jenë? E kojtë një? A ju karo me lutë juve? Ta shu që sëni katole? Po një me katu më! Ta shu që sëni pes, ju bjen me lutë... Vezhë dhe, a ju në gjumë është? Ej, qëre baba jenë dritit? Baba jenë dritit! Kuku... Po që ta shë bojmë foto? Du? Që e mangë asko? A po, a? Që ka dole? Shuni, shuni... E që shtyni pak manaj, shtyni pak manaj. Me që e ka mangë video? Qetë, qetë. Me që e të po video? Po, po, në vlog kini me dole nesër. Nesër, nesër! Kasora! Si gjatë, qenë qasë? Maj forti e! Kini më rada mos ju shkel farkeri. Viro bë si qartë po, gafi. A ka mranda që në të lujta? Gjema? Qëre? Qëta është bojnë foto krejtë? Vesh më zbërtit një shumë. Ani, me që ku këmë në ndriti? E ndriti kur qohet për gjumit. Gjumas! Ariuj! Ariuj! Qohet një me shuhe! Shusë se këna mbjerë. E, ju që, del një këtona, del një këtona. Në këtë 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 në Në vlog jeni. Apo një, gafi, ka dole, një minut. Qëtu e na vesh, unë e gafi e na qëtu vesh t'i krujmë fotot. Dislike për e notit.
Tanya. Na lu demi çıkıyor. Çetsi, çetsi, kadare, kadare. Kadare, çetsi. Jo, një me treta herë që po vi. A përdo me po biu sa? A përdo, e shkri shti të rinë, e të kohë vazhdo të rinë. Amela dhe Lenda. Amela dhe Lenda. Amela dhe I'm not going to go. Let's go.
Falni që s'jëm dalë me përfundu videon se më ka hup materiali i, du me thonë, 2 minutat fundit që ju më përshëndet më kanë hup, e këmë shtypa hiri videon, edhe për përshëndet që tu, fajmë deri tonëve që e një ardhë, fajmë deri tonëve që përmë përkronje dhe gjithë ditë përshim aty full e kena dugojen, u knasha me juve të ndajt, ka 4-5 orë aty përboj mua bet, veç hadeni nëse një të pesë dhe nëse ju, nëse mundeni qytetit tjera me ardhë, hajdeni knashim aty. Boni share, boni like, edhe shihemi të nashme, jeni matë majë.